Dhe është njëri ndër dëshmitarët kryesor sa i përket përfshirjes së shtetit të Serbisë në rastin e Banjskës. Ju e dini që ditëve të fundit ka pas një presion, madje ishte i pam se edhe vetë njëri nga përfaqësuesit e lartë të NATO-s i kërkoi Vučićit që të ndihmojë në zbardhjen e këtij rasti dhe sigurisht që tani Serbia është para një situatë të vështirë që të dëshmohet implikimi i shtetit në rastin konkret në Banjska apo jo, sepse të kemi një aktivitet terrorist nga grupi terrorizmi është diçka tjetër, ndërsa të kemi mbështetje shtetërore të terrorizmit për kryve për terrorizmin në një vend tjetër është rast të krejt ndryshëm. Por kjo flet për një përçarje të grupit, sepse e dim zërat apo presioni i madh gjithashtu edhe për dorëzimin e Erdoğan Çiçit nga presidenti francez Macron, i cili ndër të tjera më 5 dhe 6 shtator do vizitoj Beogradin, dhe apo flitet për një përçarje të këtij grupi apo përçarje edhe shmangje të provave e ngjajshme. Jo, nuk kisha thënë që është përçarje, por kisha thënë një përpjekje serioze të inteligjencës së Serbisë për ta shkput Serbinë nga ky rast i rënd, sepse pritet janë, pa mund të themi që informacionet që kemi neve, po tentohet që para vizitës, përkatësisht një ditë para vizitës, të bëhet eventualisht arrestimi i Radoj Çiçit. Pra me 4 shtator mund të ndodhë arrestimi i Radoj Çiçit. Mund të ndodhë, kjo është pritja, kjo është kërkesa që në një vizitë që ka një president si që është Macron, të konkretizohet edhe përpjekja kryesore e ti që vizita ti të ketë edhe kuptimin e ndikimit që mund të ketë të Franca në qështën e lishmërisa apo në qështën e luftimit grupeve kriminore terroristë në Serbi. Dhe pra ndaj mund them që në këtë rast nuk ka përqarje, po e kam bërë kurban personin fjallë në mënyrë që ta shkëputin Serbinë për një rast të tilë. Nëse Prokuria Speciali... Po pse nuk të t'i dorëzon të Vučićit të dy në të rast edhe... Radoj Çiçin, por edhe Gërbovic. A kemi parasysh një fakt. Është hera parë që flitet për Gërbovicin i përfshirë në këtë rast, dhe si që spjegoj edhe Kroni, është një person që ka qenë i përzirë, dhe më në qështet e inteligencës, dhe është një person i cili ka pas kapacitet edhe profesionali sa i përket mënyrës organizimit të aktiviteteve inteligente, përfshi edhe ruetjen eventuale nga ndjekja ligjore. Po kjo është vetëm një holk. Cila do t'jetë holka tjetër që do t'na shkëpus nga vërteta? Në base vetë Milan Radojçiç? Unë besoj që këtu ka një loj kompromisi, ma marmend janë mesë Serbisë e Radojçiçit, i cili të bartë në bisupët e ti procesin, në mënyrë që të bët një presion ndërkëmtar që Radojçiçit të gjykohet në Serbi dhe mështë ju drejtuat autoritet e vgosuas për fjallën, për veprën në fjallë, dhe të bëtë një loj kompromisi mund të theme dhe te grupi apo dheqet që cilet janë morë. Ju e dini që është vetëm Radoj Çiçi që publikisht ka deklaruar që është në kryet të këti grupi dhe nuk kemi pas një deklarat të ti deri më tani se ka pas një ndërlidhje me shtetin e Serbisë për këtë rasë. Unë jam i bindun që këto kompromise janë dhe sigurisht edhe me ofertën e lirisë eventuale për një ku caktuar ose një diçka të ngjashme dhe mund të them që ky rast, ajo që mbeta ta them pak më herët, ky rast do ta friksoj Radoj Çiçin sepse i niti mund të rathohet nga Vučići dhe ndoshta do të jetë një shkëndijë mirë. Por pyetja mirë që përmendet rathin sepse ka shumë zëra këtu dhe natyrisht dua të dal pak te zoti Islami për të kuptuar nëse Radoj Çiç u ndjej tradhtuar nga zoti Gërbovic, por duket se Islami nuk e kemi këto momente, por me gjitha të kalim të Softa për ta marrë përgjigje në këtë pytje. Softa, është ndjeri tradhtuar Radoj Çiç nga bashkëpunëtorit i më i ngushtë? No, Aleksandr Gërbovic është një personazh i cili përveç një karriere që ka në ushtrinë e Serbisë, ka dhe shumë enigma, sepse ka marrë pjesë në shumë luftra, si në luftën me Kroacinë, në lufta që ka qenë në Bosnjë-Hercegovinë, dhe luftën në Kosovë. Ka punuar në shërbimin e inteligencës, kryesisht në kundërzbulim, dhe si tillë është përmendur dhe nga Kurti një vit më parë, lidhur me një kompani të tij, të cilën ai ishte drejtor, dhe në këto ambiente të kësaj kompanie që ai nuk e kishte në pronësi, janë përgatitur, po themi, ato që ishin infrastruktura e kësaj situate që ishte në Banjsk. Pa tjetër që ai ka ditur shumë dhe ka informacione shumë dhe në një moment caktuar, po e quajmë tradhti apo jo, ky person është ekzekutuar, mendoj dhe unë, duke mbështetur kolegun tim, sepse shërbimet e Serbisë janë shërbime të cilët, ashtu si dhe ato të Rusisë dhe të vendeve të tjera, janë bazuara tek shteti, nuk janë bazuara tek ligji. Dhe gjitha forcat speciale që janë përdorur, edhe pse kanë ndryruar emra,
kanë vepruar në të gjitha këto operacione, kanë vepruar pa ligj, kanë vepruar. Por zotri Softa, shtet diktatorë. Zotri Softa, këtu po flitet për një ekzekutim siç e cilsoi zotri Elezi brenda studios, ndërsa nëse referohemi lokacionit është në Kopauni ku janë edhe pronat e Milan Radojčić. Mendoni se Gërbovic u tradhua nga Radojčić apo ky person u vron nga shteti serb sepse e tradhoi Radojčićin? Unë mendoj që është dora e shtetit serb. Asnjë individ sa do i fortë dhe i fuqishëm të jetë nuk mund të veprojë mbi shtetin, sepse ne kemi provuar që kur të gjithë këta janë investime të një shteti. Ne pam që edhe në Rusi ajo forca speciale që ai përgatiti, kur u bë i rrezikshëm e ekzekutuan gjatë një fluturimi në helikopterin e tij. Edhe këtu kemi të njëjtën gjë. Mendoj se do jetë shteti i Serbisë i cili kërkon të eliminojë të eliminoj personet të cilët kanë djeni dhe në një moment caktuar pa tjetër bërën dhe të jenë të rëzikshëm. Situata po ndërlikohet me Serbin, lidhën me kërkesat që kanë, lidhën me sumin e Bajnskës dhe mendoj që nuk është çështje tradhtie se sa mund të jetë veprimi dhe ekzekutimi vetë. E qartë, kur e përmend reagimin në fakt kohën kur kryeministri Kurti kishte folur pra për këtë njerëz, kujtojmë pra se çka kishte thënë Kurti atëre. Ai ishte kishte thënë se urdhri për sulmin e terrorist kriminalistik në Banjs të Zveçanit më 24 shtator i planifikuar dhe organizuar nga shteti serb u ishte kumtuar një ditë më herët, pra saktësisht para 3 muajve në kohën kur kishte folur Kurti, në mjediset e kompanisë Novi Pazarput. Automjetet, armët dhe i gjithë arsenali i përgatitur dhe përdorur në Banjsk ishin të përqendruara në këtë lokacion. Kjo kompani, i cila është në listën e sankcioneve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është pronë e vëllezërve Zvonko dhe Žarko Veselinović dhe Milan Radojčić, ndërsa drejtor është një kolonel i pensionuar i ushtrisë serbe Aleksandr Gërbović me pseudonimin Gërba. Pra ai kishte marrë pjesë në luftrat e Kroacisë, Bosnjë-Hercegovinës dhe kjo e mbështet pra gjithë ato që thatë edhe ju këtu në studio që ky person në fakt ka pasur, ka qenë implikuar në gjitha fazat historike që ka kaluar Serbia në base ta themi ato tentativet e saj për pushtuar gjithë trojet e ish Jugoslavisë. Me gjitha të, cilat janë informacionet Arment në këtë situatë që mund t'i ke ditur i ashtu quajtë Gërba? Qka ka pasur ai në dorë sa i përket imazhit Vučićit apo Radojčićit në anën tjetër? Po, informacione dorës parë sigurisht që nuk kemi. Ne mund të gjejmë këto sepse ka versione, indicie mbaz rrethonave të cilat janë të njohura për opinion. Në këtë rast ne konsiderojmë pra vetëm vdekje natyrale, përjashtohet sipas rrethonave. Përjashtohet. Përjashtohet në mundësitë të cilat është zhvillu, sigurisht që institucionet e Serbisë nëse kanë interes të zbardhin të vërtetën, kanë me marë parasysh edhe gjendje shëndetësore të tyre. Mirë po, e vërteta është se në Serbi pushteti është kriminal, të ashtë i njohër mo, pra shërben si një vend strehim ose shtëpi e kriminelve, qoftë luftës, qoftë bandave kriminale të mbrendshme, jo rastësisht është akuzu për lidhje direkte me grupet kriminale dhe vetë presidenti i Serbisë, ku është arrestu grupi i njohur kriminal që mund të themi si një sinonim i grupit Wagner që është në Rusi, pra është principi në Serbi, i cili odhiqet nga Belivuk, ku ndër tjera ka rrjedhë si informacion në media në Serbi, ku ka deklaruar vetaj se ka qenë dhe është antar i partisë presidentit, njëtën kohë edhe lidhje të afërta. Për këtë informacion kanë reaguar thujse gjitha mediat ndërkombëtare, duke përfshi ato më prestigjozet. Në këtë rast, pra, në dy verzionet, ne konsiderojmë se pushteti serb është i lidhur me vrasjen në fjalë, në dy verzionet të mundshme. Njëra prej tyre mund të jetë vetin skenimi që pastaj t'i lihet hetimeve, sikur se kjo ka ndodhur për çështje prona ose biznese, duke distancu ose diferencu përgjegjësinë shtetërore. Se do të bëhet në këtë mënyrë kaq ashtuarë, se ka ndodhur në hotelin e Radojčićit, në festën e ditëlindjes së djalit të tij, dhe në këtë mënyrë kaq të drejtë për drejtë? Pikrisht duhet ta them këtë, sepse
shërbimet e inteligjencës kanë metoda dhe mënyra mjaft sofistikuara për të sjellur deri te një vrasje që do t'i ngjasonte vdekje aksidentale apo natyrale. Është shumë praktike. Shumë praktike, jo vetëm shërbimi, por secili shtet i cili ka këtë motiv për të eliminuar kundështarët. Mirë, po kjo bëhet në këtë formë, sikurse e tham, për arsye që vdekja të jetë vendngjarja në pronat private. Dhe pikërisht këtë do të ndalësh. Mirë, po çka nuk kisha, nëse më lejon kran, çka nuk kisha veçu këtu, për shembull, unë nuk duhet konsideroj që duhet nuk duhet më nda Radoje Qiqin prej Vučićit. Këtu nuk ka tri grupe. Po. Është viktima, por... Radoje Qiq dhe Vučić bashk. Në dy versionet, pra, edhe në rastin që u paralajmërua arrestimi i mundshëm i Radoje Qiqit, do të thotë u shmang ose u eliminu një dëshmitar i cili do të rëndonte gjendjen faktike të përgjegjësisë, qoftë kur themi Radoje Qiqit, sigurisht është kanë në kanal me. Në këtë rast ka shumë hapësirë, po të lënë me aludu performën se çysh ka ndodhur vrasja, kur ka ndodhur vrasja, rëndësia e personit dhe zotëri Lezi. Apo mendoni se Serbia në këtë formë po të nëtën të akrej një alibi që ta burgos për një vrasje Vučićin brenda shtetit saj. E në këtë formë ta shpëtën nga në do një ekstradimi mund shumë. To edhe thashu në pak marët nëse ju kujtojt që do të bët një përpjekje që minimalisht e njëti gjykohet eventualisht në Serbi. Dhe une personalisht e orientoj dyshimin që çështja organizimit vrasës në ambientin, në ambientet e familjes, si për... apo edhe bizneseve të Radoje Qiqit, mund tjetë njëri nga organizimet që Serbia më pas të thirët se me Radoje Qiq kanë edhe problemet të tjera në mrenda Serbis. Dhe të mbojnë brenda. Dhe të mbojnë brenda, dhe të kërkojnë që rast i Kosovës ti bashkan gjitet në ndjekin penale që ai ka. Këta në metoda të njohëra nga shërbimit inteligente, du të arsëtej edhe një pjesë të cilën e nderuar i mundu të filloj të asëqaraj, çështja e organizimit pse vrasja është bën ambient të Radoje Qiqit është për konsum brendshëm. Mos harroni se edhe Vučići ka nevojë që opinionin e vet brenda Serbisë ta mund ta themi ta dezinformoj edhe në çështën e përplasjeve të grupeve. Ju e dini që në Serbi vetëm ka filluar një opinion i tillë se Radoje Qiq është një nga udhëheqjet e grupeve kriminale atje dhe ta sajoj si një përplasje mes grupeve në mënyrë që opinioni minimalisht të konsiderohet që këto janë përplasje apo qoftë të biznesit në natyrës biznesit, qoftë edhe zonave të cilat ato i kontrollojnë. Ju e dini që lufta për influencë në zonat caktuara është në krejt vendet ku ka grupe kriminale dhe unë besoj që këto është por kryesorja do del që po të përpjekja që e njëti ka probleme me ligjin atje dhe se ka çështje për cilat ai do të dënohet dhe në eventualisht lënda e Kosovës të bartet në procedurë si për në Serbi. Po, Islami, uroj ta kemi në linjë këto momente, përshëndetje i nderuar edhe njerë. Ok, duket se ka një telash teknik me zotëriun Avni Islami, por se që tjetë e presim bashkë një moment tjetër, sa do që tjetë e mundur. Ok, e kuptoj që në këtë situatë që po flasim, me Lezi ishim duke folur për pushtetet, e se cili për këture njerëzë, dhe këta janë rritur bashkë në mënyrën që duke përkrahur njëri tjetërin, kanë rritur këtë pasuri, këtë pushtet që e kanë sot. Por duke ngushtuar rrethi, dhe ta zëm këtë rast i pari shkon Gërbović, a i bie që në radhësht njeri prej të dyve që kanë mbetur në skenë, ta zëm Vučić apo Radoje Qiq? Jo, kushka do... Neve... Edim, Elize, edim se që ata përpichen që në publik të shohen, njerëzit të shohen, që ata kanë të lashe me zvete, nuk kanë komunikim të mirë, kjo ishte një takurtim që e këshim bërë në Kopa Unik muaj më parë, por faktet flasin ryshat, ata kohen, pakt nga këto që... Është shumë e vërtet që ato kanë një komunikim, është shumë e vërtet që Radoje Qiq është i varur nga grupet kriminale të cilat janë në, nga mund të themi klani i Novi Sadit, ju e dini që klani i Zemunit ishte ai i grupi i famshëm që është shëndru në një pjesë të klonit Novi Sadit dhe ditë që tani më shumë një udhëheqëse në pushtet në Serbi janë nga ky klan dhe vinë nga Novi Sadit, përfshi edhe vetë kryeministrin e Serbisë. Pra, mund të themi që kemi të bëjmë me dy grupet fuqishme, kriminale u dhejtëse në politikën e Serbisë që janë presidenti dhe klani i Novi Sadit, e të cilet po mendoj që në rastin konkret nuk mendoj që bëhet paralele apo diskutuat paralele janë mes Vučić dhe Radoje Qiq, po kujtoj që mes
kanë mes tërë edhe kokat cilët për shemëll ishë drejtori shërbimit sekret të Serbisë, Bia, dhe njës të cilët kanë qenë përfshirë më fuqishëm në organizimin e Banjskës e Savet Radojqiqi, cili ka qenë njërin nga personat, por, ka që ka pranuar të marrë njësut për të Korta e Djegur e kësoj lojë është Radojqiq, dhe a mendoni se Vuqiq e ka komoditetin që të njëjtën ta liroj të gjallë të shkoj të gjykohet diku tjetër, qoftë në Kosovë, ku po e kërkojmë ekstradimin, qoftë në ndonjë vend tjetër. Sepse ju shpeshherë keni thënë se ata janë holka njëri tjetër, pra nëse bie njëri, bie edhe tjetëri. Unë besoj që Radojqiq do të gjykohet, do të bëhet përpjekjes. Do të gjykohet apo do të apret fati Arkonit? Dashja do të apret më shumë fati Arkonit se sa vetë.